Papër të arrestu, je arrestu shumë. Të gjo, një gjallë problematik, të më thënë nuk them problematik, po unë gjithmonë nuk i kom dash padrejtësi, dhe jam i djallë që nuk i pëlqen padrejtësi, dhe për padrejtësi bëhem budall. Po, edhe i djallë si cop mishi, si mut, mos me qu brekte veta, s'ka qatë duhet, la. Një djallë që rria akoma të shpia i për 10.000 lekshën e nanës, apo 20.000 lekshën, apo për 100.000 lekshën me jadhon për dilindja, apo... Ose me bërë e kalare, në më jafut në njoni dhe. Ai për mua, am kupta, nuk është djallë. Këtu në Angli njerëzit kanë arë nga zero dhe në bo milionerë, shu që i them gjithë shumëve që... Go, më spritni. Tani vetëm, kush nuk punon, është budal, më vdekë shumë. Ka punë sa të dush, më davë. Në i pyte tjetër? Sa të dush, vaj, nga më pyte. O Kozak, thot, pyte pak stresin, kë ke DJ tani në Angli, me që nuk ke Florbanën. Florbanën e përshëndesim, është super qunë. Florbana është një ndër, Florbana nuk është DJ-im, drath parë. Florbana është një ndër shokët e mi më unik që kam për momentin, dhe do ta kemi gjithmonë dhe e kam pas. Ne me Florbana jemi familje, nuk jemi marrëdhënie pune. Kështu që Florbana gjithmonë do njihet që ka punuar me streset dhe do vazhdoj të punoj. Sa herë që unë jam në Shqipëri, kur nuk jam unë, Florbana nuk punon me këngëtarë tjerë. Dhe ta harroni ju, publiku i dashur. Florbana është DJ më i mirë në Shqipëri. Për mu, dhe për të gjithë. Dhe shifini, koncertet e DJ Florbanës është tanë marë për kur, te e të premë, të shtu në djetë koncertet, laj. O, t'u bollet më shumë se ko këta hartë. I ka si se pesë. DJ in Albania. O stres, sa lek merë një DJ, për shumë, që shkonë i parë, sa lek merë Florbana? Florbana merë 500 euro, vla. 500 euro, vla. Edhe du të prezentojë Monument Gazetin. O, Kozaku! Ta bënë e dha. Monument. Fol, Kozaku, se po të njëqoj. Po se majtët, në? Kë ke DJ vlaj tani në... Kë ke DJ tani në... Angli, vla? Li! A të e Allah, a të ka këtë kare, e në një këtë... I gohë të shkëshëk. O, me në për kështë donë, shëtë rritë. Vla! Në ke DJ tani, vladi? Oh, mama, pa, mama, it's an interview. 10 seconds, second. Oh, bye.